Qenë rrugës pushtojnë vlorën, dhjetra qenë të rrugës gjenden shdo dit në rrugët e qytetit, kafsh të rezikshme të cilat në shumë raste, sulmoj dhe qytetarët, muajt e fundit është vënrej një shtimi numrit të tyre në shumë segment e rrugore. Këto kafsh e ndacake qëndrojnë në grupime duke sulmuar me dhjetra qytetar shdo dit. Qenë të ndacak kam pushtuar jo vetëm zona në brendësi të vlorës, por edhe segmentet rrugore, si Lungomare apo dhe Bulevardi Ismail Qemali, si pjesët më turistike dhe më të vizituarat të qytetit duke ofruar një margja pak dinjitos për vlorën e një milion turizve që ka premisa të larta për të ashtuar edhe më tepër këtë numër të turizve. Qendën dhe atësak, vlen të teksojë se janë të pavaksinuar, që ka eshton më tepër rezik shmërin e tyre si dhe dëmtimet që mund të shkaktojnë në shëndet nëse të sulmojnë. Në vlorë, muajt e fundit janë shtuar dhe rastet e personave të cilët janë sulmuar nga sul Në Vlorë, prej përfundimit të sezonit veror 2023 dhe deri më tani, numurohen bit 30 rastet të qytetarve, por edhe turistve të uaj, që janë parashitur në Spitalin e Vlorës me plak të mara nga kafshimet e qenëve ndasak. Nuk dijen arsuet, përse muajt e fundit, numri qenëve ndasak është rritur ndjeshëm, segmentet rrugore të cilat kafshët e ndasake janë më të shumë të numër, janë zona e plajit të vjetër, lungomare, trasbalkanike, por edhe disa lagje në të qytetit, Vlen të theksohet se për ndaljen e këtij fenomeni ende nuk është marrë as i mas teksa situata vazhdon e tillë ku numri rritet ditë ditës, nuk ka asnjë informacion se si kjo situatë e ky problem do të zgjidhet në vazhdimsi.